Preparation is a very important factor in us pleasing God and being ready to faithfully serve Him and also bear testimony. Përgatitja është një faktor shumë i rëndësishëm kur vjen puna që ne të kënaqim Perëndinë dhe të jemi gati për të shërbyer atij me besnikëri dhe po ashtu të jemi një dëshmi për të tjerët në lidhje me të vërtetën e Zotit dhe shpëtimtarit tonë Mesia Jeshuas. Por ama realiteti për të ardhur keq është se shumica e njerëzve nuk janë të përgatitur për atë që Perëndia do të sjellë në botë. Nxirrni Biblën dhe le të shohim së bashku nga libri i Markut kapitulli 4. Pra, libri i Markut kapitulli 4. Sot do të hasim një varg nga shkrimi që unë pres të jetë shumë i mirënjohur nga pjesa më e madhe e besimtarëve. Ata e kanë dëgjuar historinë kur Mesia ishte në bark në detin e Galiles dhe po udhëtonte nga njëra anë në tjetrën. Dhe pikërisht në mes të këtij udhëtimi gjatë mbrëmjes çfarë ndodh? Një stuhi. Dhe për shkak të intensitetit të kësaj stuhie, dishepujt ishin të frikësuar. Ata nuk dinin ç'të bënin dhe kështu që thirrën atë. Dhe pjesën tjetër ju e dini. Ai foli dhe gjithçka u fashit. Dhe a e mbani mend se çfarë bëri në fund? Ai ishte shumë i pakënaqur me dishepujt e tij, sepse ata nuk kishin besim. Që do të thotë se nuk ishin në atë pozitë për të kuptuar se si të reagonin ndaj asaj që po ndodhte. Prandaj, le ta hapim së bashku për të parë më në thellësi këtë pasazh nga shkrimi dhe të mësojmë diçka në mënyrë që të jemi të përgatitur më së miri për të shërbyer Zotit ton dhe për të qenë gati për ditët e fundit. Marku, kapitulli 4. Le të fillojmë me vargun 35. Tani gjëja e parë që duhet të thënë këtu është që kemi parë se është vënë theksi mbi llojin e mësimdhënies nga ana e Mesias. Ai ka qenë duke dhënë mësim turmave me anë të shëmbëltyrave. Dhe mbani mend që ai tha se ata do të dëgjojnë, por nuk do të kuptojnë. Tani, këto shëmbëltyra ishin të vështira për të kuptuar, por jo të pamundura. Megjithatë, ajo që theksohet këtu është se Mesia ishte i gjendshëm për t'i diskutuar ato. Dhe do ta shohim jo vetëm një herë, por vazhdimisht, që shkrimi flet rreth faktit se kishte nga ata që ju afruan, të cilët ishin aty bashkë me dishepujt e tij. Dhe ata i bën pyetje dhe ai mësoi këta njerëz personalisht. Pra, thelbi që duhet të theksohet këtu është që Mesia ishte i gatshëm, i gjendshëm për të zbuluar të vërtetën atyre që janë realisht duke e kërkuar. Ndërsa të tjerët i dëgjuan këto shëmbëltyra, nuk i kuptuan. Nuk është se u avon shumë veshin dhe kësaj nuk reaguan. Prandaj, një nga pyetjet që duhet i bëjmë vetes është: a jemi të gatshëm? Jo thjesht të dëgjojmë të vërtetën, por të përballemi me të dhe ta vëmë atë në zbatim në jetën tonë në mënyrë që të prodhojë një dëshmi besnike dhe të bëjmë gjëra që Perëndia na ka thirrur të bëjmë. So one of the questions that we have to ask ourselves is, are we willing not just to hear the truth, but to deal with the truth and apply it to our life so that we can bear a faithful witness and do the things that God has called us to do. Verse 35. Vargu 35. Dhe u tha atyre, po atë ditë, në mbrëmje, ose kur po afrohej nata. Tani, gjithçka në shkrim është shumë e rëndësishme për të ndërtuar informacionin që duhet të dimë për të qenë në gjendje ta kuptojmë shkrimin siç duhet. Dhe zakonisht shohim që Mesia bën diçka në darkë ose natën. Ai lutet. Pse? Sepse një nga arsyet është që në aspektin biblik, zakonisht nata është një kohë që ka një aktivitet i cili nuk është i mirë. E mbani mend që Mesia na paralajmëroi duke thënë: punoni gjatë ditës sepse po vjen nata kur asnjë njeri nuk do të jetë në gjendje të punojë. Prandaj, nata shpeshherë shihet si një kohë e ligë, pra si diçka që është kundër vullnetit të Perëndisë. Tani e dim, nëse kthehemi pikërisht në fillim të Biblës, tek Zanafilla, kapitulli 1, për shembull, që na thuhet se errësira mbulonte tërë tokën. Dhe gjëja e parë që Perëndia bëri, ai tha: u bëft drita. Dhe drita e sulmon errësirën. Prandaj është shumë domethënëse, sepse na krijon kushtet për të kuptuar atë që do të ndodhë në këtë pasazh, që gjitha kjo pra do të ndodhë në mbrëmje. Le të vazhdojmë me tej. Ai u thot dishepujve të tij: kalojmë më tan. Tani shpesh herë kur ne dëgjojmë këtë, atëherë thjesht themi: në rregull. Ai ishte në anën perëndimore të Kinereut, detit të Galiles, dhe tani dëshiron të shkojë në anën lindore, pra të kalojë më tan, në anën tjetër. Now, all too often when people do, we hear them, we simply say, okay, he was on the western side of the Kinneret, the Sea of Galilee, and now he wants to go over towards the eastern side to pass over to the other side. And we move on.
But that expression is very important, to pass over to the other side. In Jewish literature, from around that time and before, even today in the writings of the Hasidim, this concept, the other side, is very important. It speaks about demonic. Dhe vazhdojmë leximin më tej. Mirë po, kjo shprehje është shumë e rëndësishme. Pra të kalosh matan në anën tjetër. Në letërsinë hebraike të asaj kohe, apo edhe më të hershme, madje edhe sot në shkrimet e Hasidimit, ky koncept për anën tjetër apo matan është shumë i rëndësishëm, sepse flet për aktivitet demoniak. Pra në kuptimin letrar, ana tjetër është vendi ku është Satani. Prandaj, duhet të kuptojmë këtu se është natë dhe ata po hidhen matan. Kështu që ajo që pritet këtu është pikërisht aktiviteti demoniak. Dhe ne dim diçka. Kur ai të kalojë në anën tjetër, kur të fillojmë të studiojmë kapitullin 5, javën e ardhshme, do të shohim në mënyrë të pamohueshme se në anën tjetër kemi me të vërtet aktivitet frymëror që do të klasifikohej si aktivitet demoniak. Pra ai u thot atyre, kalojmë matan. Dhe e nisi turmën, pra ai u largua nga të gjithë ata njerëz që ishin aty. Dhe ku qëndroi me të? Vetëm dishepujt e tij. Dhe ata i sollën një bark dhe e hipën atë brenda barkës. Dhe na thuhet se bashkë me ta kishte edhe disa barka të tjera. Por pse është e rëndësishme që të na thuhet kjo? Që nuk ishte vetëm një apo dy prej dishepujve. Këto barka ishin të vogla. Në fakt mund të shkoni edhe sot në Galile, në zonën përgjatë detit të Galiles, dhe mund të shihni në një prej këtyre barkave, në të cilat mund të hipin 3, 4 ose ndoshta 5 persona. Dhe arsyeja pse na e thotë që kishte edhe varka të tjera me të, është për të na treguar se dishepujt e tij ishin aty. Pra tani, Mesia dhe dishepujt e tij po kalonin matan në anën tjetër, në një kohë që ishte errësirë. Çdo të ndodh, s'duhet të çuditemi. Do të ketë aktivitet demoniak. Le të vazhdojmë me vargun e radhës, vargu 37, dhe u bë një furtunë e madhe. Kjo theksohet në tekst. Kur e lexoni këtë pasazh, ashtu siç do bëjmë edhe ne, atëherë do të zbuloni se ka shumë ngjashmëri mes këtij pasazhi nga shkrimi dhe librit të Jonas. Pse e them këtë? Sepse edhe Jona ishte gjithashtu në një bark. Ai ishte duke udhëtuar. Ai po kalonte nga një vend në një vend tjetër. Por kemi një dallim të madh. Jona po ja mbathte nga prania e Perëndisë, kurse me Mesian, patjetër që nuk ishte kjo arsyeja. Ai nuk po ja mbathte nga prania e Zotit. Ai po shkonte në një betejë frymërore. Ai po shkonte në një zonë që njihej si një vend që kishte aktivitet demoniak. Dhe siç thash, javën e ardhshme do ta shikojmë këtë gjë në një mënyrë shumë të qartë. Pra ai po shkonte drejt vendit ku Perëndia e ka thirrur të shkojë. Prandaj, ajo që dua të shikoni këtu është kjo, që është një stuhi e madhe që po vjen. Dhe nuk është Perëndia që po e shkaktonte, siç ishte në librin e Jonas. Por kjo, siç mund ta kuptoni, ka një natyrë satanike, natyrë demoniake. Ajo që ndodh këtu është shumë e rëndësishme. Pra edhe një herë, ata po kalojnë në anën tjetër dhe ne do të shohim javën e ardhshme se Mesia do të bëjë luftë me demonët. Ndërsa dishepujt ishin krejtësisht të papërgatitur në lidhje me atë që do të hasnin atë natë. Tani një tjetër gjë që duhet nxjerrë në pak këtu është se të paktën 4 prej dishepujve çfarë profesioni kishin? Peshkatar. Dhe me shumë mundësi ata ishin ditë e natë pikërisht në detin e Galiles, pra në Kineret. Dhe ajo që theksohet këtu është se ata i kapi tmerri. Pse? Ndoshta sepse kjo stuhi që i zuri nuk ishte si stuhitë e tjera që ata kishin parë përgjatë viteve që kishin peshkuar në atë det. Ishte një stuhi që erdhi në çast, menjëherë, dhe ishte më e fortë se çdo stuhi tjetër. Now, another thing that needs to be pointed out is that at least 4 of the disciples, what were they by profession? They were fishermen. And they probably, day in and day out, were on that Sea of Galilee on the Kinneret. And the thing that's emphasized is that they were seized by terror. Why? Probably because this storm that came up was like no other storm that they had seen throughout their years of fishing on that sea. It came up at once, immediately, and it was more intense than any other storm. And dhe vini re këtu se çfarë ndodh. Le të vazhdojmë tej përsëri tek vargu 37. Dhe u bë një furtunë e madhe që valet përplaseshin mbi bark aq shumë sa ajo u mbush. Dhe kjo është ajo që theksohet këtu pra. Përpara se të ndodhë ndonjë gjë, barka fillon të mbushet me ujë dhe në kuptimi këtu është që fundosej. Dhe çfarë ndodh?
Vargu 38. Dhe ai ishte në pupën e barkës, pra në kiç. Dhe çfarë po bënte? Po flinte me kokën mbi një astek. Tani kjo tingëllon një lloj me atë që Jona po bënte. Dhe në të njëjtën mënyrë, edhe marinarët e asaj varke në kohën e Jonas zbritën për ta zgjuar atë. Dhe Jona foli në atë mënyrë që solli çfarë? Që solli qetësimin e detit. Gjithashtu çfarë ndodhi tjetër? Këta marinar nga libri i Jonas e dinin se kjo ishte diçka unike. Kjo gjë pati një ndikim aq të madh sa ata filluan të luteshin secili Perëndisë vet. Çfarë ju zbulua këtyre marinarëve në librin e Jonas? Identiteti i të vetmit Perëndi të vërtet. Identiteti i Perëndisë Izraelit. Dhe kjo është po kështu një pikë kyçe në këtë pasazh të shkrimit. Prandaj, le ta shohim përsëri. Në këtë pasazh na thuhet që filloi një furtunë e madhe dhe dallgët po përplaseshin pas këtyre barkave dhe çfarë ndodh? Ato filluan tashmë të mbusheshin me ujë. Dhe çfarë bën ata? Tani kur ata pan Zotin e tyre, mësuesin e tyre, çfarë ndodhi? Ai ishte aty në kiç, poshtë kësaj barke të vogël, duke fjetur për 7 palë qejfe. Dhe çfarë i than? Ata i folën duke zgjuar dhe i quajtën mësues. Tani kjo është e rëndësishme. Ata mund të ishin drejtuar në një formë tjetër, rabin, mjeshtër, Zot apo diçka tjetër, por ata i folën me këtë frazë, mësues. Pse kështu? Thjesht sepse shkrimi dëshiron të theksoj që ai kishte investuar tek ata, i kishte mësuar, i kishte trajnuar dhe tani kemi një sulm nga armiku, ata janë krejtësisht të papërgatitur. Pse? Do të vim te kjo pyetje në fund të studimit ton. Por ata thjesht nuk i kishin mësuar mësimet e Mesias, mësuesit të tyre. Dhe nëse do të mund të përmbledhnin me një fjalë atë që ai u kishte mësuar, çfarë do të ishte? Fjala besim. Ai po i mësonte ata si të ishin besnik, si të vinin në veprim të vërtetën e perëndishme. Dhe kur ai po flinte, në vend që ata të reagonin, në vend që ta kuptonin natyrën e situatës ku ishin, ata nuk bën asgjë tjetër përveç se i kapi paniku. And they're totally unprepared. Why? Well, we're going to come to that at the end of our study. But they had simply not learned the teachings of Messiah, their teacher. And if we could summarize what he was teaching, we could do so in one word. And what is that? The word faith. He was teaching them how to be faithful, how to put godly truth into action. And when he was asleep, instead of them responding, instead of them understanding the nature of this situation, they did absolutely nothing but panic. Dhe këtu është pika kyçe që dua të shikoni. Nëse nuk jemi të përgatitur në aspektin frymëror për të ardhmen, nëse nuk e kuptojmë se si funksionon armiku dhe ku vepron ai, atëherë çfarë do të ndodhë? Ne do të mposhtemi me lehtësi. Nuk do të arrijmë dot gjërat që Perëndia na ka thirrur të bëjmë. Tani, dikush mund të thoshte, nëse do ta shihte këtë, nga e di ti se kjo është frymërore, nga e di ti që nuk ishte thjesht një stuhi. Ata kishin vazhdimisht stuhi. Ja ku qëndron problemi me këtë. Shpesh herë, forcat e ndikimit demoniak kamuflohen ose maskohen me elementet e natyrës në mënyrë që të mos u japin këtyre gjërave domethënien frymërore. Dhe për shkak se i shohim ato gjëra thjesht si ngjarje të natyrshme, atëherë nuk reagojmë ndaj tyre me fuqinë frymërore sipas të vërtetës së fjalës së Perëndisë. Dhe çfarë ndodh? Mendoni pak për dishepujt. Ata ishin të friksuar. Në mënyrë të dukshme, kishin stres në jetën e tyre. Ishin të trazuar dhe nuk e kishin iden se çfarë të bënin vetë me përpjekjet e tyre. Dhe, kur ne jemi të papërgatitur nga ana frymërore, kur nuk jemi duke u rritur, duke u pjekur, atëherë çfarë do të ndodhë? Armiku do të sulmojë. Dhe ne duhet ta shohim këtë si një sulm frymëror kundër dishepujve dhe Mesias. E shohim kudo në përshkrim se Satani lëviz. Shkrimi flet për të duke e përngjarë me një luan vrumbullues, i cili kërkon këtë shkatrojë. Dhe ai nuk heq dorë. Vazhdon me përpjekjet e tij, vazhdon të ndjek synimin e tij. Dhe në fakt, për fat të keq, shumë shpesh ai e gjen popullin e Perëndisë të papërgatitur, mosdyshues. Dhe kur ndodhin këto gjëra, ata nuk reagojnë siç duhet, por fillojnë të shqetësohen, fillojnë të merakosen, kanë ankth, stres dhe nuk reagojnë me besim. Dhe kjo është pikërisht ajo që shohim me dishepujt këtu. Unsuspecting, and when things happen, they do not respond properly. They begin to fret, they begin to be worried, they have anxiety, stress, and they do not respond in faith. And that's exactly what we see
with the disciples. Let's move on, verse 38. Le të vazhdojmë më poshtë. Vargu 38. Dhe ai ishte në kiçen e barkës dhe po flinte me kokën mbi astek. Ata e zgjuan dhe i thanë: "Mësues, dhe vini re shprehje në vijim. A nuk merakosësh që ne po marrim fund?" Tani shprehje interesante kjo. A nuk merakosësh? Apo a nuk të intereson? Sepse është plotësisht jashtë karakterit të Mesias. Ajo që ne kemi parë përgjatë këtij ungjilli kanë qenë rastet e shumta kur Mesia pati dëmshuri. E kemi parë shumë herë dhe do ta shohim këtë në kapitullin e radhës, që dikush kishte një nevojë të madhe. Por çfarë thanë dishepujt? Mos e shqetësoni mësuesin, ai s'ka pse të dëgjojë këtë. Nuk do të merret ai me këto gjëra. Dhe çfarë ndodh? Mesia reagon. Ai preket nga dëmshuria për të përfshirë me situatën. Prandaj, fakti që na thuhet këtu, sipas dishepujve, që ai nuk merakosej, është për të na treguar se në të vërtetë ata nuk e kuptonin se kush ishte me ta në atë barkë. Kështu që i thanë: "A nuk merakosësh që ne po marrim fund?" Vargu 39. Dhe ai si u zgjua, e qortoi erën dhe i foli detit. Pusho dhe vashitu. Dhe çfarë ndodhi pas kësaj? Na thuhet: "Dhe era pushoi dhe u bë qetësi e madhe." Dhe është interesante të vëmë re pikërisht këtë fjalë që thuhet: "U bë qetësi e madhe." Tani, fjala e madhe është përdorur më herët në tekst për të folur rreth natyrës unike të kësaj stuhie. Se si doli krejt papritur dhe ishte shumë e fuqishme, pra fortuna e madhe. Dhe tani menjëherë pasi ai foli, jo pas 30 minutash apo pas një ore, por menjëherë gjërat ndryshuan. Dhe pika që dua të shihni është ajo që na thuhet në vargun 40. Pikë së pari, ai u drejtohet atyre. Atëherë u tha atyre: "Çfarë?" Frikacak. Nuk e di se si është përkthyer në Biblën tuaj, por fjalë për fjalë në greqisht është fjala frikacak. Dhe ai thot: "Pse ju jeni aq frikacak? Vallë, si nuk keni?" Dhe si përfundon vargu? Besim. Dhe ajo që vlen të theksohet këtu është pikërisht kjo, që kur na mungon besimi, atëherë do të kemi frikë. Nuk do të sulmojmë problemin, nuk do të jemi ata që mposhtin, dhe nuk do të jemi fitimtar. Por çfarë do të ndodhë? Do të jemi të mbushur me ankth, stres, frikë dhe nuk do të jemi në gjendje të perceptojmë apo të kuptojmë atë që po ndodh në aspektin frymëror. Prandaj, vini re se çfarë thot. Edhe një herë vargu 40. Atëherë ai u tha atyre: "Pse jeni ju aq frikacak? Vallë, si nuk keni besim?" Dhe vargu 41. Dhe ata i zurin e njëjta fjalë, një frikë e madhe. Tani përgjatë gjithë këtij pasazhi, ajo që mund të themi në lidhje me dishepujt ishte se ata kishin frikë. Frikë dhe frikë. Dhe arsyeja për këtë është sepse ata nuk kishin besim. Dhe besimi vjen nga veprat, jo thjesht nga dëgjimi, por thuhet, nëse dikush ka besim, le të veprojë. Pra besimi ose origjina e besimit është padyshim dëgjimi, mirë po rezultati i besimit është veprimi. Dhe ajo që mësojmë është kjo: pikërisht kur e vëmë besimin tonë në veprim, do të rritemi. Do të piqemi dhe gjithashtu Perëndia do të fillojë të na zbulojë neve gjëra. Por për shkak se i zuri dhe i kaploi frika, ata nuk kishin as aftësinë për të parë gjërat nga perspektiva e Perëndisë. Mesia e dinte menjëherë se kjo nuk ishte thjesht një stuhi që doli papritur, por ishte një sulm frymëror. Dhe kjo gjë theksohet sepse menjëherë pasi ata kalojnë matan, kush do të dalë të takojë atë? Një burr i demonizuar. Prandaj më lejoni t'ju pyes. Nëse do të ishit në atë barkë, a do të ishit në gjendje ta dallonit? Pa prit një herë. Ky është një sulm frymëror. Nuk kam nevojë të shqetësohem. Nuk kam nevojë të merakosem. Nuk kam nevojë të kapem nga paniku. Nuk kam nevojë të këllthas. Ajo që duhet të bëj tani është të vë në zbatim besimin tim. Dhe besimi është i rrënjosur tek e vërteta. Put faith into action that we will grow, that we will mature. And God also will begin to reveal things to us. But because they were seized and they were overcome with fear, they totally lacked the ability to see things from God's perspective. Messiah knew in an instant this wasn't simply a storm that came up, but this was a spiritual attack. And that's emphasized because immediately when he gets to the other side, who's going to meet him? A demonic possessed man. So let me ask you a few questions. If you were in that boat, would you be able to discern, wait a second, this is a spiritual attack. Vini re që Mesia thjesht çfarë bëri? Qortoi. Dhe kjo është një fjalë e rëndësishme. Pse? Sepse shpesh herë kur kjo fjalë përdoret në shkrim nga Mesia për të qortuar, ai madje mund të jetë duke qortuar individ, por në thelb kush është?
Satani. Prandaj, kjo fjalë na thot, na jep kthjelltësi për të kuptuar se është në të vërtetë një sulm frymëror. Pra përsëri këtu, dishepujt nuk po e dallonin natyrën frymërore të kësaj situate. Ata ishin të fokusuar tek vetvetja dhe tek ajo që mund të ndodhte atyre, në vend që të fokusoheshin tek fakti i asaj që po bënin. Pra, që po kalonin matan. Ata duhet ishin të përgatitur për betejë frymërore. Le ta shohim përsëri vargun 41. Dhe ata i zuri një frikë e madhe dhe i thoshin njëri tjetrit: "Dhe mos e humbisni përkthimin e saktë të shprehjes në vijim." Fjalë për fjalë, kush pra që nga ky? Tani është e qartë që ata po flasin për Mesian. Tani ne jemi në çerekun e librit të Markut dhe e shohim shumë herët në librin e Markut që Mesia i zgjedh këta dishepujt dhe ata ishin bashkë me të që prej kohës që ai i zgjodhi. Ata dëgjuan mësimet që ai u dha turmave. Ai solli ata në një marrëdhënie të afërt me të. U zbuloi atyre të vërtetën në një mënyrë të shkëlqyer. Ata panë mrekullitë e tij, njëra pas tjetrës. E megjithatë, tani, pas ndoshta një viti së bashku, çfarë ndodh? Ata ende nuk e njohin identitetin e tij. Dhe pikërisht ajo që theksohet në këtë pjesë të shkrimit është identiteti i Mesias. Dhe një nga arsyet që ne po studiojmë librin e Markut është pikërisht për të theksuar dy të vërteta të rëndësishme teologjike, të cilat janë identiteti ose mund ta themi ndryshe personi i Mesias dhe gjithashtu vepra e tij. To intimacy with him, he revealed the truth in a more excellent way to them. They saw miracle after miracle, and yet now, after probably a year or so with him, what happens? They still don't know his identity. And the thing that's emphasized in this scripture is the identity of Messiah. Now, one of the reasons that we're studying the book of Mark. Tani ka pasazhe që theksojnë njërin ose tjetrën, dhe është e qartë në këtë pasazh që ajo që po theksohet këtu është pikërisht identiteti, personi i Jeshuas, Mei Nacarat, Jezusit të Nazaretit. Dhe përfundimi i vetëm që mund të dalim është ky. Shikoni pak se çfarë thot. Vallë, kush është ky që po i binden edhe era edhe deti? Mbani mend, një vërtet e rëndësishme që na ndihmon të kuptojmë interpretimin e duhur të këtij pasazhi është libri i Jonas. Dhe aty ne shohim diçka shumë të rëndësishme. Shohim që gjithçka dhe të gjithë në librin e Jonas i bindën Perëndis, përveç njërit. Dhe ky është pikërisht Jona. Dhe në këtë pjesë të shkrimit nga Ungjilli sipas Markut, ne shohim përsëri që janë dishepujt, ata që pak a shumë korrespondojnë me Jonën. Ishin ata që nuk e kapën fillin, që nuk e kuptuan çfarë po ndodhte. Ata nuk e kuptuan se kush ishte me ta. Në po të njëjtën mënyrë që edhe Jona nuk e kuptoi rolin e rëndësishëm që Perëndia po e thërriste të kryente. Pra, siç thash, në librin e Jonës të gjithë i binden Perëndis. Era, deti, peshku i madh, marinarët, populli, krimbi, pema, pra gjithçka bindet. Dhe tani kemi këtë pyetje. Vallë, kush është ky që po i binden edhe era edhe deti? Tani përfundimi që duhet të nxjerrim ndërsa bëhemi gati ta mbyllim është ky. Nëse deti dhe era i binden atij, dhe kush është ky? Ky pasazh është një si shumë të tjerët në librin e Markut që thekson pikërisht natyrën hyjnore të Mesias. Në të njëjtën mënyrë që në librin e Jonas ishte Perëndia, ai që po i sillte të gjitha këto gjëra, pra atë stuhi që po e vërtiste barkën që ishte drejtuar për në Tarshish, pra në të njëjtën mënyrë që ishte Perëndia, ai që po e shkaktonte stuhin, tani këtu është Mesia, biri i Perëndis, i cili po e urdhëron detin dhe erën, dhe u bë një qetësi e madhe. Dhe kjo është ajo që bën besimi. Kur ne kemi besim, nuk do të na zerë paniku. Nuk do të jemi të mbushur me ankth dhe frikë. Por kur kemi besim, atëherë do të kemi një qetësi që vjen në jetën tonë. Dhe për këtë arsye apostulli Paul mund të thoshte se e njihte paqen që atë e kalon çdo zgjuarësie. Dhe koncepti këtu për paqen nuk është thjesht fjala paqe, që nën kupton mungesën e dhunës. Përkundrazi, fjala për paqe këtu është në kuptimin e asaj që po shohim tani, të kësaj qetësie të madhe. Dhe është interesante, sepse nëse i bëni një analizë të mirë kësaj fjale, e rrënjosur brenda saj, është pikërisht ideja e sigurisë, pra e paqes që vjen nga njohja e të vërtetës. That caused the tempest. Now it is Messiah, the Son of God, who is commanding the sea and the wind, and there's a great calmness. And that's what faith does. When we have faith, we're not going to be panicking, we're not going to be full of anxiety and fear, but when we have faith, there's going to be a calmness that comes into our life. Dhe kjo është ajo që ky pasazh kërkon të zhvillojë tek lexuesi.
që të mos jemi si dishepujt që thjesht të themi kush është ky, por që të mund të japim përgjigje pyetjes, dhe të mund të kuptojmë se ky që qetëson detin dhe erën është Mesia, pra Jeshua, biri Perëndis, Emanueli, Perëndia me ne. It's the word peace in the sense of what we're seeing now, that is tranquility, that calmness. And it's interesting because if you do a good study of that word, rooted within it is the idea of assurance. That peace from coming that knows, that peace that comes from knowing the truth. And that's what this passage is trying to develop in the reader. That we wouldn't be like the disciples and simply says, who is this one? But that we would go ahead and we would answer the question. And we would understand that this one that calms the sea and the wind is Mesia Jeshuas, the Son of God, Emmanuel, God with us. Kështu që më lejoni t'ju pyes, a keni dalë në përfundimin se kush është realisht Jeshua men Nazaret, pra Jezusi i Nazaretit? A e kuptoni autoritetin dhe fuqinë e fjalës së tij? A e keni vënë në zbatim në jetën tuaj? Dhe apo e përdorni për të qenë të përgatitur ndaj kundërshtive? Sepse në po të njëjtën mënyrë që kundërshtia, pra ndikimi demoniak, aso kohë në atë botë po lëvizte kundër dishepujve, edhe 2000 vjet më vonë asgjë nuk ka ndryshuar. Është po i njëjti ndikim demoniak në botë që kërkon të vijë dhe të kundërshtojë gjithçka që ka të bëjë pikërisht me paqen që sjell Mesia dhe fjala e tij. Prandaj, kur keni vështirësi në jetë, a shqetësoheni, a friksoheni, a mbusheni plot me ankth, a përpiqeni thjesht t'i mbathni nga problemet, apo e kuptoni që kjo është një mundësi për të vënë në përdorim besimin tuaj dhe të përçmoni në atë situatë një ndikim të drejtë, të qetë dhe të shenjtë? Mirë, për sot po ndalemi këtu dhe ju le takim javën e ardhshme kur të hymë në kapitullin 5 të Ungjillit të Markut. Are you trying simply to flee from that, or do you understand that it's an opportunity for you to utilize faith and bring a righteous, a calming, a holy influence into that situation? Well, we'll stop with that until next week when we enter into Mark's Gospel in chapter 5.